Ku është motori? Sa ftohtë. Çfarë do flas? Do filloj me vezën. Unë quhem Emre, mi solin ini ti. Përshëndetje dhe mirë se u rikthyer në një tjetër video të kanalit tim. Ju që jeni të ri, mirë se erdhët. Unë quhem Danja. Këtu kemi Emre. Unë quhem Emre. Ne ju ndodheni tek Danja's Channel dhe ju bashkë me mua dhe me Emre ndodhemi në Korçë. Sapo kemi arritur, është ora 11 pa 20. Në fakt kemi arritur pak më herët, po shkuam pak në fshat tek gjyshja. It smells like a shit. No. It smells like tree. Dhe tani kemi ardhur në qendër sepse mami tha që bëhet një festival, nuk e di se që organizim bëhet këtu në Korçë për motorat. Dhe sigurisht nuk mund të ndodhte ndryshe, ne duhet të vinim, sepse Emre është i fiksuar me motorat. Nuk e di, nuk e kam idenë fare, nuk kam asnjë lloj pritshmërie. U arritën edhe këta. Kështu që do dalim bashkë tani. Është edhe Erisa, Kristi, Adela. Ja, prisni. Hello guys. How are you? Hello. Hello. Hello Kristi. Jo, si i thonë qys? Jo. Si i thonë më gjermanisht përshëndetje? Hallo. Hallo. Qa, qys i thonë mirë pafshim. U, sa pise Hallo. pas kam kamerën nga kremi. Hallo, ich bin Emre. Ich heiße Heinen, ich schreiben Okej. Ich schreiben Eisen. Okej, okej. Okej, ikim. Ecim, ecim. Ha. Vaj, Allah. Më la përpara mua. Kamera për para. Dori. Kamera përpara. Po çfarë meme, mo çfarë meme, duhet të jesh njeri i rëndësishëm që të bësh meme, o Kristi. Po, jam. Unë tha se të bëri kështu për respekt me t'ikin me çupat para që të na ruajnë këta bodyguardët mbrapa. Pa lidhje. Ai ka hallin e vetes vet. Nga që nuk jam mësuar të eci me makinë, edhe të mbaj telefonin tek ajo mbajtësja e makinës, e harroj gjithmonë atje. Është hera e disa që e harroj. E tani u ktheva me vrap, erdha deri në farë pike, u ktheva që e mora dhe në moment që do mbyllja derën, e keni parasysh këtë pjesën si t'ja u shpjegoj. Pjesën që ngelet pak boshllëk midis dy kockave. E ja futa derës. Mu mpi krahu komplet. Më këput. Where is motori? Ku është motori? Ka do ti? Ka do? No one. Asgjë. Asgjë. Në verbale do me mishta Gjoj unë Simone. Drejt fatit tim. Jo mi ma Dhëret shpirti Po më duke në fale pa. Rëndafila dhe zamba Ti kam zgjedhur për merak Me lëse ti ke ha Tjetër që s'kam shtënë dhe jam me ti Nuk kam vlera që nuk e di. Gjendje. Kafsha Adele, kafsha, kafsha, kafsha. E 3 minuta. Sa ftohtë. Mbaruam së ngrëni, mbaroi dhe muzika live. Edhe për pak të paguajmë të përmblidhemi të vemi në shtëpi, është ftohtë, është shumë freskët kosha. Alexia më bëri porosi në Tiranë që të merrja fanell, kështu një xhaket. E nxora nga dollapi, e hodha mbi krevat, futa në qese pastaj rrobat e tjera që më dha porosi. Më shkurt, më shkurt, më shkurt. Edhe, edhe nuk e solla. Vajti deri te makina ta merrte se kishte ftohtë. Pastaj më mori në telefon, më Ko, jo tha e ka mbaruar. Më tha ca të shara. Se ja kisha harruar, erdhi prap me bisht në shal. Ua, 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 ua. Ua, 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 ua. Po, ten, e kam velin e ho. Allu! Si je, përshëndetje. Mirëmëngjes. U ftova unë. Ha? Shi, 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 mami pas ka bërë gati bijame për Emrenë. Edhe robat e tij që i ka lënë këtu. Oh, mama ime bukur. The next morning. Çfarë do edhe njëherë? Edhe djath. Edhe gjiro bukë. A, do gjiro, në gjiro të vendose? Çfarë? Djath, domate, piperkë. Djath, domate, piper. Pa, edhe patate. A, edhe pa, në gjiro pa mish. Do gjiro, Ama piperkë. Do piper të skuqur. Po, Do ta është tashi. po, Këtu. po. Do këtu me. O, po, po. Emre, Të keqen e piperkës! në ditë lindja, çfarë do vesh? Ah, burger. Motor. Motor Tashi vetëm të ngranë kjo, nuk jemi në festë sot. Jemi në nëna në gjyshi. He. Çfarë do Çfarë do veshësh? veshësh? Vesh ishte edhe me djath. Roba, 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 roba. Ha. Ah, veshësh, roba. E, bize, Fustanët. fustan. Dhe këtu, Po. po ke lesh. Pantolon. Shirt. Këmishë? Këmishë të Djegëse. djegëse, Çfarë ato? Çfarë janë? djath, patate, domate, Po ku ka djegëse këtu? kuki. Të mora. Të mora një vazë. Me speca djegës. Me piperkë. Djegëse. Djegëse, po. Atë gjë. Ka një vazë lart. Ku është? Lart. Pi. Mi. Ta mash, ta mash me vete kur ti ikësh Tiranë. Ta mash çon. Okej, shumë mirë. Kuptove? Po. Ha, çfarë? Kuptova. Ha. Ne dede? Dedi ki Tiran'a giderken vereceğim biberi götürürsün dedi. Mirëmëngjesi nga dita e nesërme, dita e shtunë, që sot kemi eventin. Sa freskët që nga këtu duhet të talë në diell. Prisni. Ashtu, edhe me pamje nga Emreja. Emreja është i fiksuar do të haj mish, do të haj piperka, jo, çfarë tha? Bukë, piperka, domate, patate dhe djathë. Pide. Ë? Pide. Pide nasıl, how did you tell pide to mommy? Gjiro mu dedin? Te lutem. Në qër Turqi. Ha. Në Turqi kam shumë e mirë bukë. Aha. Top. This is the best kitchen in the world. I don't say because I'm Turkish. Me, this is delicious. Ashtu e? Prit. Ha, mor, ha. Do dalim tani të vend Kjo. tam... Kjo Çfarë është kjo? dhe kjo është pa pide. Aha. Pide. Sipër? Çfarë do t'i hedhësh sipër? Piperkë, Aha. Ha! domate, Aha. patate, Aha. edhe djath. Shumë e mirë. Edhe ha kështu si i çmendur. Erdhëm prapë këtu te pazari sot për të ngrënë mëngjes edhe drek bashkë, s'kemi ngrënë as mëngjes, vajti ora 12. Sapo? Dhe do vim ta hamburger. E, bre, po këta do bien sot. U pengua një herë mami tani, u pengua Emreja. Do të jenë qafe. Do hamburgera prapë. Se është hapur një vend me burgera të mira, tha Aleksia këtu te pazari. Ti provoj. Ta këqyrim. Çfarë do flas? Se fol, çfarë të duash? Çfarë do flas? Çfarë të duash? Unë me Aleksin me mamin morëm chicken burger. Kurse Emreja mori Classic. Classic one. Përshëndetje. Mirëmbrëma, si je? Brenda, brenda. Za. Unë jam atje. Tamam aşkım. Vajtëm edhe te Sofia hëngrëm donat se na vajti mendja. Edhe tani për ku jemi? Se që se mora vesh fare. Kemi ca punë tjera, me sa duket. Nëse do ikim Tiranë, pra. Po. U mërzite ti? Po. U mërzite që sot? Po. Qa të bëjmë? Ajde ik. Kush ti ikë? Ik. Kush? Ik, ik. Shikojni ti me motër. Është ulur si Buda në karige. Ka zënë gjithë pasqyrën aty. Po, kush vjen e para e the? Kështu është. Unë se se do lyem tani, zot e di dhe kam vetëm 50 minuta kohë të lyem. Edhe të vishem. Solla pasqyrën edhe mos Alexis. Do bëj make-upin këtu dhe shikoni pak ndriçimin natyral që vjen nga dritarja. Alexia ma të ndriçim fake. Të shëmtuar. Do filloj me pesën. Unë jam gati! Mbarova t'ju tregoj edhe se çfarë kam veshur. E kam marrë nga Temu. Edhe takat, edhe fustanin dhe jam super e kënaqur. So cute! Takat janë këto. Dhe jemi gati. Nuk bëra shumë as make-up të rënduar, as ndonjë gjë ekstra flokëve. Thjesht edhe bukur, edhe pastër qartë. Ta filmoj Emren, çfarë reagimi do ketë kur të më shikoj? Ne var oğlum fake tepki mi verdin? Ya güzel olmadım yani. Güzel olmuş. Ha? Çok güzel olmuşsun. Nasıl? Şun bukur. Ama çok Fake reaction mı verdin? fake değil bu. Aman me aman. Uite të havaqen. Sa flutur e bukur. Po i paska krahun e dëmtuar njëri nga krahët. Oj zemër. Hajde këtu. Hajde. I vajti Emres në krah. Në kuriz, iku tani. Morëm edhe tortën, si gjithmonë te Diana. U, A, U. Kjo do jetë me fruta pylli besoj. Është një shije e re, tha teta Marika, që e përshëndesim prap. Dhe shikoni sa bukur, nëna gëzuar 75 vjetorin, gjyshi gëzuar 80 vjetorin. Cute. Grise, nëna, grise. Ta shikosh ti para, jo ne. Na i tregoj ne, nëna. Çocuklar duymasın gibi. Al şu telefonu şuraya koy. Shumë urime për ju. Shumë urime, shumë Shumë urime për ju. Gjyshi puthe, gjyshi puthe. Gjyshi, gjyshi puthe nënën. Bravo. Ja bërë, E Bretagna. bërë, Sen bari, sen bari. Mami. Shumë mirë. Jo, jo. Mbaroi edhe eventi i ditës së sotme, ditëlindjet e nënës dhe gjyshit, që në fakt kanë kaluar kanë goxha kohë, sidomos e gjyshit, po që e bëm tani të madhe kështu për të gjithë, për të dy domethënë, që u mblodhëm të gjithë doja thoja. Është plevit në Korçë, nuk jemi mësuar ne tironsit me kaq ftohtë. Sa është, sa gradë është? 18 gradë. Po vapë, shumë vapë. Mo gjyshka. Bere ca lek sot. Ha? Mirë, po i ke me nënën. I ke me nënën, i keni të dy. Po kam nënën unë. Mos luaj domino gjyshi. Mos luaj domino gjyshi, thot Emreja. Mos luaj domino, thot. Luaj domino. Mos i tha. Me lekët, me lekët që të dhamë, mos luaj domino, thot. Të mbrus. Kjo zhurma e bukur që s'e dëgjojmë në Tiranë fare. The next morning. Kush është veshur me të gjata sot? Unë, sepse është plevit. Fryn një erë të mërshme. Jam ngritur me und të jo të bllokuara, po që më rrjedhin, edhe duhet t'i shfryj herë pas here, sepse dje ishte ftohtë. Ishte shumë ftohtë, si i kam kapur flokët unë, si drejqe i pas kam kapur. Hiç bukur. Tani po presim të vinë Adela me Kristin, do vi edhe Maria me Redionin, do vim në Korçë. Unë duhet vete të ble ca gjëra që mund t'i ble edhe në Tiranë, po i ble këtu në Korçë më lirë. Edhe dolemi edhe për të ngrënë, se s'kemi ngrënë asnjë gjë në mëngjes. S'ka shumë që jemi zgjuar, një gjysmë ore, edhe bëm gati shpejt e shpejt për të dalë. Dhe kjo është gjithmonë fundjava jonë kur vim në Korçë. Ngrihemi nga ora 10, sa ngrihemi bëhemi gati, dalim ham jashtë. Edhe kështu mami i shkret kishte bërë të premte patëllxhan të mbushur. Edhe nuk i hengrëm fare, me që dolëm të premte ndarë kur arritëm që vajtëm te fiksi, hengrëm hamburgera në mes të natës. Nejse, i hengri babi ato gjithsesi, nuk është se i u hodhën. Kemi ardhur këtu te pazari të ham. Faleminderit. Edhe pite dhe sandwich pulë. Jo, hot dog. Kush ishte hot dog? Po avin krushit, po avin krushit, ja ku janë. Çuna, përshëndetje, mirëmëngjes. Unë quhem Emre, mi solini ti Dobi Daniels Channel. Tani, sot do ikim në Tiranë. Po. Sot do ikim në Tiranë. Mbylle xhamin. Po. Unë nisëm. Unë më në fund, këtë radhë jam pasagjere, sepse këtu kemi shofer Emoshin. Po. Emreja jep më shumë motorit se sa makinës, edhe për shumë kohë nuk e kam ngarë makinën. Tani së fundmi ka filluar ja jap punë nga një çik, se unë nuk kam besim. Edhe sa ta krijoj besimin avash avash. Kur u kthem nga Tirana, sa dolëm nga Ploça, ja dhash makinën e Emres, që ishte edhe natë. Edhe në atë moment, a, era la konuştun mu sen? Na mori dhe një shoku i Emres në telefon, me kamerë. Edhe unë ja qëndrova telefonin këtu te kjo mbajtësja e telefonit, që mos ta mbante Emreja, do më thënë. Edhe po thoshte, ik se nuk përqendrojmë dot. Edhe e mbyllëm pastaj me atë shokun, fola vetëm unë një çik. But anyway, tani unë nisëm, do takohemi në Pogradec me Mariën, Redionin, Dorin dhe Elenën, do ulemi aty të pimë një kafe. Shumë freskët, shikoni unë jam akoma me gjata, mi tash që i bën në makinë është vap. Po nuk është shumë freskët. Özrünü diledim ben. Qëndruam në Vashmi sepse mami kishte harruar të na jepte diçka. Erdhi mami aty, na i solli, u nisëm, por përpara se të niseshim, u zbrita që të merrja këtë porosin, edhe kisha në prehër kamerën, çantën, pultin e kamerës, Po. edhe zbrita dhe hyra prapë se erdhi Aleksi që na i dha porosin dhe Budalla pa e që. vënë re kisha rrëzuar pultin e kamerës. Që unë atë pultin e kamerës e kam kështu si sytë e ballit e ruaj. Do bëja fotografi pastaj kur unë nisëm. Shikoja që s'po kisha pultin e kamerës, vajtëm deri në Vloçisht, kush i di kështu këto fshatra e di që nuk janë shumë larg nga njëra tjetra. Shkuam deri në Vloçisht. Edhe i thash Emre, zbrit nga makina ta marr unë të kthehem se ka rënë pulti atje ku qëndruam. Zbriti Emreja, e mora unë makinën, kam ikur me çik shpejtësi, pavarësisht se nuk janë shumë shumë larg nga njëra tjetra. Edhe e gjeta që më kishte rënë aty pulti, e gjeti Emreja, e pa Emreja, zbriti e mori dhe u nisëm prapë. Tani për 3 minuta arrim aty ku janë grupi Shurupi, që kanë gjysmë ore që presin. Grupi Jemi 20 Şurupi minuta. yeni Anadolu Rock grubun mu? No, Şurup, grup Şurup. Ha, yeni Şurup. Anadolu Rock grubunun adı mı? Bu ne demek? Anlamıyorum. Is it names of Anadolu Rock? Anadolu Rock ne demek ya? Ya, this is It's not a Turkish team. şaka. Tamam. This is Turkish şaka. Okay. You don't understand. You I don't know don't. Turkish. No. Budalaçka. One eternity later. Shkuam në Teg. Erdhëm në shtëpi. U lam, u bëm gati, u veshëm, jemi pispillosur. Ciao, bella, ciao, ciao, ciao. Unë në fakt jam pispillosur, se Emreja dhe jo dhe aq, ja t'ju tregoj se Po, çfarë po. kam veshur. Po, Këtë cropin, po. fundin, edhe, Edhe bluzat, tamam git bluzat. bluzat, sa bluza ke veshur. Edhe këto sandalkat e Il Caminos që i kam të preferuarat e mia. Edhe sandalkat. Edhe u bëm gati sepse do shkojmë të shikojmë ndeshjen e Brazilit dhe Norvegjisë. Do mblidhemi prap të gjithë. Norveç'ten bir tane oyuncu söyle. O zaman niye geliyorsun? Oh, Haaland. Niye? Ha? Haaland. Bravo. Hı. Brezilya'dan söyle. Brazilya'dan mı? Hı. Mbappe. Var Is mı? it, is it chocolate name? Do i tregoj diçka, prit. So, she doesn't know anything and she came for watching the match. Jo, do na qera Selena se ka ditëlindjen, prandaj po vi. Bleva këtë bluzkën, ju tregova fundin herën e kaluar dhe nuk e dija që ishte komplet me bluzë, që është Romeo's t-shirt. Romeos Cezari the ti, jo Romeos. po, Cezar salat. Shkova tek Bershka, e pa shyqyr që kishte, mora masën medium, edhe ishte me ulje nga 30.000 lek 17.700. Po, po. Shyqyr që nuk e mora kur e pash atë ditë që kisha blerë atë fundin, se do kisha harxuar gjithë ato lek kot. Kështu që po e mbyll vlogun sot me kaq, do të shihemi në vlog tjetër, mos harroni të bëni subscribe, Po. like, share. Mos harroni të bëni Ajde, subscribe, ikëm. like, share, comment, të më ndiqni rrjetet e mia sociale dhe bashkë do të shihemi te video radhës. Ju po dhe ju puqava të gjithë. Mua! Bye! Oh. Bye!